Stina verës ka filluar me temperaturat e larta, e këto përveç që shkaktojnë probleme në shëndetin e njerëzve, ato mund të shkaktojnë dëme edhe të fidonet dhe gjelbrimin në qytet. Behar Ferizi, kryeshef ekzekutiv i kompanisë regionale të mbetërinave Qabrati, tha se ata kanë kontrat me komunën e Gjakovës që të ujisin hapsirat gjelbruse në qytet, ku ka ekip të ujitjes nga orët e mëngjesit deri në orët e vona të mbrëmjes. Ne jemi të punu me gjitha kapacitetet që i ka kompania, do të fillon orari ujitjes për orës 6 mëngjesit deri në 9 mëngjes, edhe në orën 6 mbrëmjes deri në 19 natës. Kështu që ne kemi ekipin e ujitjes e kemi, do të thonë, kemi aktivizu për këtë sezon, për shkak temperaturave, si që jemi dëshmitarë edhe vetë, mirë kemi, dhe më thonë, nuk kemi nej tharjet të fidaneve, si, përves që atë në që kanë më dështu si fidan që është, dhe më thonë, që së shpjese jona, jo. Edhe parku i qytetit ujitët në përmjet pusetave ose bunareve që edhe këto janë në posedim të kompanisë Qabrati, ku përdor edhe autobotin për ujitje. Parku i qytetit ujitet rregullisht, parku i madh i qytetit është ujitet përmes bunarëve, domethënë kemi pusat që çelën prej komunës. Kompania jonë vjet për vjet i renovon ato pompat të cilat e thithin ujin, domethënë edhe kemi ato ujitjen e parkut të madh e bëjmë anë, domethënë pusat që çelën. Kemi edhe autobotin që shitojnë, domethënë 8000 litra ka kapacitet të madh, edhe këtë kohën, domethënë mbrëmja çtunë orarëve të cilat i specifikova, ata janë në ujitje. Kryeshefi i kompanisë Qabrati thotë se komuna Gjakovës ka bërë disa vende me sistemin pik-pik dhe këtë e mbikëqyr kompania të cilën ai udhëheq. Po e mbikëqyr në fidaneve, do më thonë nëse ato shtyllat mbrojtëse ose që i majnë fidanet dheri sa e në treja, do më thonë që ato i regulojmë edhe për cilim sistemin e është të ju i gjitha fidanet pas me nga dështune, jo? Për momentin janë mirën shumë në regullë. Vëllon pjesa rrugës o që kë ujitet kretë me në sistemin pik-pik. Si pas kryeshefit Ferizi, cili thot se do të ketë edhe vendet e tjera ku do të instalohet sistemi pik-pik nga komuna Gjakovës e së shpejti, pritet të bëtë në parkun e qytetit në Gjakovë ku do të ketë letësim për këtë kompani.